Përshëndetje të nderuar televizionistë, nisim me informacionet e përgatitura për edicionin e lajmeve të orës 22. Një gjykatë apeli në Hagë në Holland ka refuzuar ekstradimin e biznesmenit Arben Froku në Shqipëri. Mendimi në favor të Frokut, i dënuar për jetë për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lama, jo konfirmuar për ABC News nga avokati i tij në Shqipëri Tonin Prendi. Sipas avokatit, një gjykatë shkallës së dytë në Hagë la të pandryshuar vendimin e marrë nga shkalla e parë për mos ekstradimin e Frokut. Mendimi nuk është arsyetuar, por në gjykim Froku ka kërkuar të mos ekstradohet pasi në Shqipëri rrezikohet jeta. Njëkohësisht ai ka pretenduar se gjyqi ndaj tij ka qenë i paragjykuar dhe indikuar nga politika. Biznesmeni qëndron në Holland nga viti 2016, kur u arrestua për llogaritë dënimi të marrë në Shqipëri. Mendimi i fundit i hap rrugë lirimit të tij, ndërkohë që një vendim i formës së prerë në Shqipëri e ka dënuar me burg për jetë. Një krim i rënd në familje ndodhi në zonën e Alliasit në Tiranë. Gardisti Altin Arapaj vrau me armën e shërbimit bashkëshorten e tij Ervil Maseferaj. 44 vjeçari njoftoi dhe priti në banesë forcat e policisë që e vunë në pranga. Familja Arapaj është tronditur në orët e para të mëngjesit të së martës, ku 44 vjeçari Alket Arapaj qelloi për vdekje me armë zjarri bashkëshorten e tij, duke e lënë të vdekur në vend. E marta 12 shkurtit nuk ishe si çdo ditë tjetër në familjen Arapaj. Rreth orës 6 të mëngjesit, kryefamiliari me profesion gardist qelloi 3 herë me armën e shërbimit gruan e tij, Ervil Maseferaj, 36 vjeçë, duke lënë të vdekur në vend. Pas krimit të rënd, Alket Arapaj nuk ka bërë tentativë për t'u larguar nga banesa që ndodhet në zonën e Alliasit, por ka telefonuar policinë. 44 vjeçari ka pritur mbërritjen e uniformave blu, ndërsa vrasja ka ndodhur në pranitë të vajzës së mitur. Të gjithë kanë mbetur të shokuar nga ky krim. Çifti nuk ka pasur konflikte të mëparshme dhe të dy ishin praktikantë të fesë islame, shprehen fëmijët e familjes Arapaj. Të dy të mirë ishin, të urtë, të sjellshëm. Unë nuk jam habit kur jam ngrit nga gjumi tash i qemura vesh. Nuk e di, të dy familje të mrekullueshme. Unë nuk e di se si e ka bërë atë gjest ai, sa ishte shumë njeri mirë, njeri u fesë. U falë të pesvakë të si ajo e shoqja dhe kërë, nuk e dimi në. Në komend janë ishin të përsosur, unë kam pasur shumë njësi me ta, kanë qënë të dy bure e grua të përsosur, nuk mundem. Ajo nusja dilë të mbush të uj, para për dy ditësh, këj djali shkon të në punë në garde, pas veshur, një vajzë 3 vjeqë morë me zi e bëri që qarja. Kër morën vesh të një dhe a që ka thoshtë në mgjesë, se e pa buri, ku shkon gjyshi, ku do iki unë gjyshi? Si pas policis, krimi ka ndodhur në momentin kur Alket Arapaj do të shkonte të merte dëtyrën në Gardën e Republikës. A i shërbente prej më shumë se 20 vitesh dhe është me arsim të lartë ushtarak me gradën kapiten. Gjatë marrës në pyetje, Arapaj ka qenë konfuz dhe në gjendje të rënduar psikologjike. Dyshohet se 44 vjeçari i kishte pohuar se krimin e kishte kryer për shkaqe xhelozie. Ai nuk donte që bashkëshortja e tij të punonte dhe i kishte kërkuar kohë të fundit që të mos largohej nga banesa pa njoftuar atë më parë. Gjatë 40 ditëve të para të 2019-s, krimi në familje ka shënuar një rritje të ndjeshme. Në të gjithë vendin janë shënuar 7 viktima, ndërsa Tirana radhitet e parë me 4 të vdekur. Policia e shtetit u përfshin në një operacion të përbashkët antidrog mes Shqipërisë dhe Italisë për arrestimin e 27 personave dyshuar për trafikimin e 9 presje 3 tonëve kanabis në total. 21 nga dyshuarit si antar të 4 grupeve kriminale ishin shtetas shqiptar, nga cilët 6 u arrestuan në Vlorë. 6 persona të dyshuar si trafikant droge të 4 grupimeve kriminale dhe të shpallur në kërkim nga drejtësia italiane u arrestuan mëngjesin e së martës në Vlorë. Prangosja e tyre nga policia e shtetit ishte finalizimi një operacioni të përbashkët dhe të njëkohshëm antidrog mes Shqipërisë dhe Italisë, të koduar lulet e pranverës. Në tokën fqinje u prangosën 11 persona të tjerë, 6 prej cilëve shqiptar. E përbashkët ishte edhe konferenca e shfaqjes së rezultateve, ku prokurorët e krimeve të rënda qëndruan në lidhje direkte përmes Skype-it me homologët italian të prokurorisë së Leçes. Ky operacion është shtrirë në disa drejtori vendore të policisë së vendit në Shqipëri, si Durrës, Vlorë, Lezhë e tjerë, gjatë hakut kohor të mbi 2 viteve në drejtimin e prokurorisë për krime të rënda Tiranë. Te krimet e rënda, prokurorët e Leçes bashkëpunuan me prokurorët për Parim Kulluri dhe Pranvera Pustina. Për këtë hetim, drejtësia italiane nxori 27 masa sigurimi arrest në burg, nga të cilët 21 shqiptar dhe 6 italian.
është arritur të ekzekutohen nga policia urdhrat e arrestit ndërkombëtar të 6 shtetasve shqiptar në territorin e Republikës Shqipërisë. Ndërsa, 3 të tjerë, 2 shtetas italian dhe 1 shtetas shqiptar, ndodhen në Bukë në Shqipëri, po në kuadër të këtij procedimi penal. Në Itali janë arrestuar gjithsej 10 shtetas, nga të cilat 5 shtetas shqiptar dhe 5 italian. Ndërsa, 1 shtetas shqiptar ndodhet në Bukë në Malezi, po për llogarit të këtij procedimi penal, se dhe janë shpallur në kërkim 7 shtetas të tjerë. Në Shqipëri, operacioni Lulet e Pranverës arrestoi të dyshuarit Denis Pashaj, Kristian Lanaj Nuredinaj, Luka Beqiraj, Bilbil Kabello, Arbnor Gjimaj Hoxhaj dhe Kujtim Elmazi. Ndërsa në Itali u prangosën Dorian Alikaj, Altin Avduramani, Aje Çepaj, Claudio Fani, Artur Mani dhe Raul Zenunaj. Si pas hetimit të skuadrës u përbashkët hetimore mes prokurorive të dy vendeve, rezulton se të arestuarit janë përgjegjës për të paktën 4 episode të trafikimit apo tentativës të trafikimit të më shumë se 3 tonve kanabis. Ndërsa dyshimet e prokuroris flasin për një total prej 9.3 ton kanabis të trafikuar gjatë gjithë veprimtarisë të tyre kriminale. Në Itali, operacioni është zhvilluar në Kalabri, Toskana, Emilia Romana dhe Sicili. Pala italiane ka dyshime për përfshirjen e të arestuarve në trafikun e drogës, por edhe ato të armëve. Një ditë pas arrestimit të një efektive policie të Malësisë së Madhe i dyshuar për ngacmim seksual të një 15 vjeçare, ministri i Brendshëm tha nga Shkodra se nuk ka denoncim nga asnjë qytetar për këtë rast. Sipas tij po punohet intensivisht për të zbardhur të vërtetën. Një ditë pas publikimit të video skandalit ku inspektori i policisë në Gruemir akuzohej në media se ngacmonte seksualisht një 15 vjeçare, ministri i Brendshëm Sander Leshaj shkoi në veri të vendit. I shoqëruar nga drejtori i policisë së Shkodrës Vehbi Bushati dhe kryetari i bashkisë së Koplikut Tonin Marinaj, zhvilluan një mbledhje me Këshillin Bashkiak atje. Pas takimit, ministri i Brendshëm Sander Leshaj deklaroi se janë në kërkim të denoncuesit të rastit, i cili nuk është gjetur deri tani. Ai është një arrestuar nga policia e shtetit që mbron. Policia e shtetit po kërkon që mbron dhe gjithë organet e policisë të shtetit po kërkojnë denoncuesin i cili nuk gjendet. Kjo është pyetja kryesore që do të keni ju edhe ne bashkë. Sot pyetja themelore që kemi të gjithë ne është kush është denoncuesi. Fati që s'kemi denoncues është pyetja më e madhe që ne do ta sqarojmë shpejt. Polici në Malësinë e Madhe, Behran Berakurti, u vu në prangë pas publikimit të video skandalit, i dyshuar për ngacmim seksual ndaj një 15 vjeçareje. Mbrëmjen e hënë nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat u njoftua se nga hetimet rezulton se materiali video është regjistruar në ambient të mbyllur, banesë personale, kjo e dokumentuar nga këqyrja e banesës. Në cilësinë e provës materiale është sekuestruar dhe këqyrur aparati i telefonit me të cilin dyshohet se ka kryer komunikimin. Nga veprimet e kryera nga SHÇBA nuk u evidentuan fakte dhe rrethana, të cilat provojnë se ka pasur një ankesë drejtuar në polici nga ndonjë shtetas për rastin e fjalë. Berakurti ishte shkarkuar në 2008 dhe punonte si fatorino, ai u rikthye në detyrë pasi bëri komisioneri në zgjedhjet lokale të 2015-s. Ndërkohë, polici Berhan Bajrakurti ka mohuar kategorikisht akuzat e ngritura ndaj tij për ngacmim seksual ndaj një minoreni. Përballë grupit hetimor, ai ka deklaruar se nuk ka folur me asnjë vajzë 15 vjeçare. Videon ma kanë marrë nga telefoni, mësohet ka thënë punojësi i policisë i arrestuar që prej ditës së djeshme. Ndërkohë, policia është vënë në kërkim të denoncuesit në media përmes videos ku polici shfaqet duke kryer vepra të turpshme përballë 15 vjeçares. Ftesën për të marrë pjesë në protestën e 16 shkurtit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ja drejtoi edhe Elbasan Linve. Në një bashkëbisedim me qytetarët, Basha deklaroi se Elbasani prej vitesh ndodhet në thundrën e krimit të organizuar. Një qytet i cili është prej vitesh në thundrën e krimit të organizuar dhe hajdutërisë të ngritur në sistem. Lulzim Basha e ka për Elbasanin, qyteti cili, thot kryetari i Partisë Demokratike, është marrë peng nga një grush njerëzish të lidhur me politikën. Sot në Elbasan nuk ka mundësi, po nuk qe Lala Qazim, po nuk qe i lidhur me Lalën Qazim, po nuk qe i lidhur me bandat kriminalet qerave të sanxaktarve, po nuk qe i lidhur me krye hajtutin Taulant Balla,
Po nuk që e lidhur me ta si që janë i lidhur vetëm një grush njerëzish, nuk të jevet asnjë mundësi, nuk e asnjë liri, për kundazi, videsh, postrosh, në përkëmbesh, shkelesh dhe po të ngresh zërin, plasesh në burg, kundë ligjit. Krye demokrati bëri thirrje elbasanlimëve të bashkohen protestës së 16 shkurtit në Tiranë. 16 shkurt nuk ka një përballje midis djathtë të 20 majtës, po ka një përballje midis shumicës dërmuese të popullit tradhtuar nga Edi Rama, po një grushti minç që kanë ngrën të papësitur, kanë marrë që kanë mundur, kanë vjedhur dhe grabitur. Një grusht njerëzish që nuk ka për t'i mbrojtur as kush me 16 shkurt. As policia, sepse policia është populli, policia do luftë kundër krimit dhe s'mund mbroj kur kriminalet dhe politikanët e lidhur me ta. Kryetari i Partisë Demokratike përsëriti se zgjidhja për të nxjerrë vendin nga kriza është krijimi një qeverie tranzitore që të përgatisë procesin e zgjedhjeve të parakoshme. Edi Rama ju përgjigj nga lezhë thirrjeve të Bashës për të trazuar qeverinë e tij. Kryeministri përfitoi nga pyetjet e bashkëbiseduesve gjatë takimit bashkia që duan për të ironizuar kryetarin e Partisë Demokratike. Përmes batutash, kryeministri Edi Rama nga lezhë komentoi thirrjet e kryetarit të Partisë Demokratike drejtuar qytetarëve për t'u bashkuar në protestën e 16 shkurtit në Tiranë. Hajdeni ta rrëzojmë, ta rrëzojmë, ta rrëzojmë, është mesazh dashurie, por nuk ka kurajën ta thot hapur që ku e ka hallin. Edhe pastaj unë s'e shpuna nga ai, ai është artist, po unë habitem me këta që vazhdojnë edhe kujtojnë se ai do bëjë revolucion. I shkojnë mbrapa don këtë herë ka seriozisht. Ndërkohë ironizoi programin ekonomik që krye demokrati po shpalos në për qytete të ndryshme të vendit. Natyrisht kur ke një plan ta bësh naftën 300 lek për litër, patjetër që më falni, energjinë 300 lek për litër, patjetër që je në kushtet që mund të thush çat dush. Dhe pastaj është nafta 300 lek për litër apo është energjia 300 lek për litër? Janë të dyja 300 lek për litër? Si të vi? Nuk ka rëndësi. Basha sipas Ramës është i pabesueshëm, për aq kohë sa tjetër bën e tjetër thot. Kur e shof kryetarin e opozitës në krah me kryetarin e bashkisë Lezhës, që ka një akuzë për grabitje pronësh dhe që nuk lë gjë pa thënë me libër shtëpie, i pari jo ky i dyti, në emër të drejtësisë, në emër të pastërtisë, në emër të Shqipërisë, them që ka një problem të madh me të gjithë ata që vazhdojnë, i shkojnë pas dhe i besojnë. Shefi i qeverisë akuzoi opozitën për mungesë vizioni. Një opozitë që vjen në parlament për treguar muskujt, për treguar forcën, për të kërcitur dhëmbët, për të dalë, për të bërë skena fizike, për të qajemi. Si jemi Federata Mundjes. S'kemi dalë atje të tregojmë se kush është më i zotit të tregojmë muskujt, apo kush është më i zotit të shaj tjetëri më shumë. Për para lezhjanve të pranishëm në takimin bashkia që duam, kryeministri deklaroi se shumë shpejt do të kthej në realitet. Një premtim të kahershëm, puna për ndërtimin e rrugës së Torovicës do të njësë shumë shpejt, pasi projekti tashmë është gati. Thirrjen për bashkim me opozitën në protestën e 16 shkurtit artikuloi edhe kredi Partisë Republikane nga qyteti i Lezhës, ku zhvilloi një takim me strukturat e partisë së drejtuar prej tij. Takime me në fokus protestën opozitare të 16 shkurtit në Tiranë zhvilloi dhe kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu në Lezhë me strukturat e forcës politike që drejton. Thirrjen për bashkim e drejtoi për te i bindjeve politike. Duhet të bashkojmë veten, duhet patjetër të bashkojmë qytetarët. Do të kemi raport sa më drejt me kontarët, të bëjmë qartë mesazhin tonë në mënyrë që 16-a, data 16 shkurt, të jetë fillimi i paktyshëm i rrëzimit të Edi Ramës nga pushteti i qeverisë që nuk ka pëzet për basët. Jo dhe demokratë e republikanë, e s'ka asë për basët, asë me socialistë dhe asë me qytetarët e tjeshtë. Në salë drita tikën, por takimi vjoj. Në salë drita
Kjo nuk është thjesht proteste e Partisë Demokratike, Partisë Republikane apo Lëvizje Socialiste për Integrim, por i qytetarëve, deklaroi mediu. Prandaj pjesëmarrja dhe vendimmarrja e përbashkët me intelektual, student, biznesmen, të përndjekur, pronar dhe parti opozitare është e domosdoshme, përfundoi ai. Policia e shtetit ka shpërndarë një lajmërim për qytetarët, ata që duan të marrin pjesë në protestën e 16 shkurtit dhe ata që sipas tyre nuk kanë lidhje me të. Nuk vonoi edhe reagimi i Partisë Demokratike përmes sekretarit përgjithshëm Gazmend Bardhi. Përmes një deklarate për mediat, policia e shtetit ka ndarë shqetësimin e saj për përfshirjen në tubimin e 16 shkurtit të thirrur nga opozita, të individëve me precedent penal apo të nxitur nga aktorë të tretë, të cilët synojnë krijimin e një klime destabiliteti në Shqipëri. Njëkohësisht, policia i ka bërë thirrje qytetarëve që s'kan lidhje me këtë tubim të marrin masa për kufizimin e lëvizjes së tyre gjatë datës 16 shkurt në mjediset ku do të zhvillohet protesta. Përhapje paniku me urdhërt e Edi Ramës e konsideron Partia Demokratike këtë deklaratë të policisë së shtetit në një reagim të menjëhershëm të sekretarit të përgjithshëm të kësaj force politike, Gazmend Bardhi. Skenari për të përdorur policinë si vegël politike është kriminal. Partia Demokratike garanton çdo qytetar për sigurinë e tij në protestën e 16 shkurtit. Ne do të protestojmë si njerëz të lirë dhe me dinjitet. Parlajmërojmë policinë e shtetit Edi Ramës të rri larg protestuesve, të mos pengojë lëvizjen e lirë të tyre. Përndryshe, secili prej shërbëtorëve të skenarit kriminal të Edi Ramës do të mbajë përgjegjësi personale dhe ligjore. I bëjmë thirrje të heqë dorë nga çdo skenar destabilizues që ka mbi tryezën e tij. Në të kundërt, Edi Rama do të jetë i vetmi që do të mbajë përgjegjësi njësoj si çdo diktator që del kundër vullnetit të popullit bashkuar. Protesta e 16 shkurtit e thirrur nga opozita e bashkuar është paralajmëruar të jetë paqësore dhe demokratike nga kryu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në rreth një muaj gjysmë me 329 persona janë prekur nga gripi në Shqipëri, ndërkohë 4 prej tyre kanë humbur jetën nga komplikacionet e shkaktuara prej tij. Instituti i Shëndetit Publik konfirmon shifrat e të prekurve, ndërkohë bën të ditur se vendi nuk ndodhet në epidemi, por ka aktivitet me intensitet të lartë të gripit. AH1N1, përsërit të Instituti i Shëndetit Publik, është grip sezonal, tek i cili vaksina po vepron dhe ofrohet falas për grupet më me risk. Ndërkohë vënë e parë të muajit shkurt, ishë po e vënë në rritjet në numrit personave të prekur nga infekcionet në rrugët e frymarrjes. Kryeministri Edi Rama u ka dhënë çekun e bebes trinjakëve të parë për vitin 2019, që erdhën në jetë në maternitetin Koçok Lezhëni në Tiranë. Trafoshnjat përfituan 120 mijë lekë të reja secila. Këshillat për të lindur sa më shumë, ja dëgjoj një nënë re në Tiranë. Po, e bëre fora. Jo një, as dy, por tre fëmijë solli në jetë, të cilve ju dorëzuar çeku i bebes nga vetë kryeministri Edi Rama. Je profesor. Me këtë rast e sqaruam këtë pyetje në famshme gjëra si është. Bonusi kur janë tre, kështu që kur janë tre, të gjithë marrin si për tre. Ëh? 1.200.000. Është pak për Kanard me duar i të vetit, po... Nga një janari, këti viti, 2200 të sa për lindur kanë përfituar bonusin e bebes. Qeku i bebes përcakton shpërblim me 20.000 lekë të reja për fëmijën e parë, 80.000 lekë të reja për fëmijën e dytë dhe 120.000 lekë të reja për fëmijën e tretë. Për nëna që lindin binjak, masa e përfitimit është në masën 80.000 për se cilin fëmijë. Dërsa për nëna që lindin trinjake më shumë, masa e përfitimit është në masën 120.000 lekë për secilin fëmijë. Prindrit e kryen regjistrimin e fëmijës së sapo lindur në sportelet e gjendjes civile të hapura në 37 maternitete të vendit, duke lehtësuar edhe procedurën e regjistrimit fillestar të sapo lindurve. Tregtarët e automjeteve të përdorura kanë kërkuar rishikim të vendimit të qeverisë për ndalimin e importimit të automjeteve të prodhuara përpara më shumë se 10 vitesh.
Dhe gjesën publike që zhvilloj me ta, Ministre e Energjisë dhe Infrastrukturës, Belinda Balluku, premtoj gjetën e një zgjidhje që të mos dëmtohet biznesi, por edhe të mbrohet mjedisi. Janë të për të marrë shëmim gjithë shka që u bëthoni, do për një biset të hapur, ko kemi në dispozicion, dhe do thoni gjithë shka që u keni nevojë që ne të dim, dhe sësi me ndoni ju që duhet rishikuar ajo në të mamë. Me këtë ftesë ul për ball tregtarëve të makinave të përdorura, Ministri e Energjisë dhe Infrastrukturës Belinda Balluku. Vendimi i Këshillit të Ministrave ka dëmtuar biznesin e tyre, i thanë tregtarët, duke filluar që tek ndalimi i autoveturave që janë prodhuar jo më shumë se 10 vjet para datës së regjistrimit të parë në Shqipëri. Ne furnizojmë këtu 2-3 mjeshi, 4 mjerë. Ai që vjen këtu neve nuk vjen me 20-30 mjerë, është nga një firma. Kështu që për të jemi, poshtë 2010-s, diçka e pa mune për derin e makina. Për shqyra si edhe e pa nuk fillë 2009, dhe të 2016. Dhe këna të mëton, këna e bizet që këna e izabit që këna në tërtu. Dhe të një zi, e shkotron. Arsyeja e ndalimit të makinave mbi 10 vjet prodhim është vendosur për të mbrojtur shëndetin e njerëzve, por kjo nuk qëndron sipas importuesve të automjeteve të përdorura, pasi problemi kryesor është karburanti që tregtohet në Shqipëri. Nuk është problemi kjo rrokave. Kemi makina edhe 2010, 2012, do të kemi filtr partikular. Ato bëjnë Gjermani 1 km, nuk do të kemi që vinë Shqipëri, dhe do të kemi. Sa i përket detyrimit për të targuar automjetet që sjellin nga jashtë, kjo i duket e paarsyeshme tregtarëve, pasi nuk mund t'i vendosin targa një makine që nuk qarkullon. Pse duhet targuar ato makine që ne i kemi fut, unë jam i dishens, i kam vonë gjithë në emër të firmës dhe i kam e faturë, atëherë i bie që unë të zeroj komplet. Makines i ka kosh 2009, edhe të angëllë, atëherë shpat parimin timin. Që të duhet të rrujnë një mjetë u përshime ka, unë duhet të... Po të shetë, dhe faturën dhe të ngohë. Po të rrë dhe i mujë, më rrë dhe i vitë makinë të përshetë. Ka dhe 5 vjetë. Asë një mjetë nuk... Ka të rrëtarë të që ka makinë nga 3-4 vjetë. Pa u të rrëgu. Në në disi i bëjnë të rrëgjë, se të përte. Po të rrëgohë. Të përdesa makinë nuk qarkullon, dhe së kapë se të të rrëgohë. Të të rrëgohë në momentin ku makinë lëvizë. Ashtu si që premtoj në fillim të fjallës së saj, Ministri e Balluku i dëgjoj dhe i mbajti shënim ankesat e importuesve të automjeteve dhe u premtoj se një zgjidhje të mesme do t'u ajapin shumë shpejt. Të reja të mira janë në orizont të kovi, shtu që qëndrojmë në kontakt, do t'u azgjidhjim të problem dhe për gjërat tjera ju lutëm në informatë. Në tetor të vitit të kaluar, Këshilli i Ministrave vendosi të mos lejojë nga 1 janar i vitit 2019 importimin e makinave të përdorura mbi 10 vjet prodhim. Universiteti Polis organizoi ekspozitën hapësirë për mendim, e cila është realizuar me punimet e studentëve të këtij universiteti. Gimnazistët dhe studentët potencial do të njihen nga afër me punimet mjaft inovative në fushën e arkitekturës dhe dizajnit. Universiteti Polis organizon ekspozitën Hapësirë për mendim, e cila është realizuar me punimet e studentëve të këtij universiteti. Dekani i Fakultetit të Arkitekturës dhe Dizajnit pranë Polis, si dhe kuratorja e ekspozitës, na refen qëllimin e kësaj ekspozite mjaft inovative. Ne në Universitetin Polis mundohemi që shkollën, arsimimin, ta mendojmë si jo vetëm një vend ku mësohet, por edhe një vend ku të hapet mendja, ku zhvillohet krijimtaria, ku mund të mendosh për të ardhmen. Të njohim më nga afër studentët me fushat e ndryshme që ekzistojnë për degët në të ardhmen e tyre. Sipas dekanit dhe kuratorës së ekspozitës Hapësirë për mendim, synimi është edhe orientimi i studentëve potencial për të njohur me praktikat mësimore. Është menduar me këtë frym, pra për t'i treguar studentëve se çfarë mund studiojnë, se si mund studiohet në Universitetin Polis, ata që duan të bëhen arkitekt për shembull, çfarë punë kanë për të bërë, ata që duan të bëhen dizajnera, me çfarë punë do merren, një gimnazist që është duke menduar, do të bëjë një zgjedhje pra që do indikojë gjithë jetën e tij, mund të shohë çfarë punë e pret tek ne. Mënyra se si ti ja parashtron studentëve të arshmen se çfarë dege të zgjedhin në mënyrat më praktike dhe më të thjeshta për ata për të kuptuar. Edhe gimnazistët dhe studentët potencialë vlerësojnë ekspozitën e Polis si diçka mjaft inovative në vendin tonë. Më tërhoqi shumë të gjërat moderne që si për shembull printimi 3D ose shikimi me VR është një mundësi shumë e mirë. Bëjnë makete, bëjnë punime dhe kanë edhe mundësinë që të shikojnë të realizuara.
Ekspozita e Polis do të jetë e pranishme në javët në vijim edhe në Shkodër, Korç, Elbasan, Fier dhe Durrës. Të përfundojmë me informacionet tona, shkojmë fillimisht në një hapësirë publicitare dhe më pas juftoj të ndiqni emisionin Studio Spring nga Gerti Çarçani. Bashmirë takofshim.